Komuna e Ferizajt tashmë ka përfunduar dekorimet e qytetit për festat e fundvitit. Nga pamjet e publikuara në faqen zyrtare të komunës, shihet se sheshi i qytetit është dekoruar mjaft bukur, madje edhe më bukur se kryeqyteti. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Komuna e Prishtinës është kritikuar për dekorin i cili dallon pak nga vitet e kaluara. Ndërkohë që disa komuna të tjera të Kosovës nuk janë dekoruar fare. Komuna e Mitrovicës sapo ka filluar me dekorimet për festat e fundvitit, derisa qyteti vazhdon të ketë pamje të zymtë.